Në sofrën e Shkodrës, ku gjithfush gjen bujarin në çdo trokitje gote, në çdo bisedim, të gjithë ata me qesht me qesht din, se deshën me dalë humoristët pa folurun dhe më emocionuan dhe më ngatruan. Kështu që më lejoni dhe më falni për këtë lapsus, por doja që ta shprehja edhe unë ashtu si humoristët, me fjalët e mia, dëshirën dhe kënaqësinë që këtu bëhet humor në çdo vatër, në çdo tavolinë. Por ne sonte do të ndjekim profesionistët, aktorët e humorit shkodran. Edhe djalin e martova, dos më shkoj për bukuri. Për që da, nuk jam su me u gëzu. Më ka hi dreqin shpi. Nuse, nuse maj. A je qupri gjumit alo. Më falni pak, papa. Prit se më thiri kja. Shaki më qifret e bërtet, apo prap më thire mu. Ja pa, ke me thira, kina nuse tjetër në këtë shpia? Me ty, maj, me ty e pata, mirë bëve ke li. Pa shaki më që mi ke vartë të rritë, se stiftan qatë shqetsan. O ti i të më shurdu, i të më ke pru, për dit njët atë fjallë mi thu. Nuse, vo një që, i të në shpike me punu. E fjallë tira, që s'po du me ti thonë, se palanom. Leni maj marrinat, ma ki bo djodin sy lesh, mi ki pjerë në krejt në vesh. Mas maj mas qeshni se jam në halë, mere me mendë maj, mere me mendë. Si bjen me më për ne, as i loqet e këti mujit s'mi ko blej. Se, për këtë du të mu kujtu, pa kuptohet që për mu, mas mu ban vjere keqe, se kam e thvirë të neqe. Uuu, ti marshton të keqen e mu bashkur ban. Të neqe, shko thuj sa tom. Kë bashon me ti menon, mas më ban, se po të thujet kom, lësht sa kat, ki me kene zhë me fjit ashtrat. Uuu, për mu që më ko gjitë, që më ko... Pa më shko ka jetë aty ju nga të ru. O, zëtë që më ka gjithë mu. Atje në borë në kam vi. A jenit mora, tu në gri, ben me të vëqesh, atje si gri e një, si mi se me mi. Ah, mare burë, i kja nuse, ta ma nuse, nuk pytë për kërkem i të në këtë shpi. Ashto? O, ti fajnë e ke vitë. Ti më bënë mu halë për pjetë. O, mërë fjehër, kjo për mu ka gjenozi. Asë me burë së mënë mu zgërdi. Qa paske e këti mërë i shkrejt me njëtë gru. Njërinin. Dhenë maj, Njërinin. Esh a kohë e kalume. Unë kam halë tësh, maj. Tësh që bëhet. E vërë të minuto. O, djëll. O, djëll, ti më shprit me ardhë. Hajde këtu shprit, eq. Hajde këtu. A i shek të se në të ugrini. E di, ko herë jam të i një, nuse a një e nona tri. Pa ti, pëse si thu nuses, me dhe gojnë, me dhe gojnë. Pa ku ku të zaj marun me e thonat marri, unë kam knasi, kur flet nusja me e një. Vashda burë se të pas ka lezet, mu pa më pëlqeni kë mu habet, si do mas kur mi thu nënë se bops, hecë në fitytet. Marshallah! A, shëhë mare burë, qëfar nusjet kejna në shpi? Ku ku me bo me na morë dhe njot të pi? E me i thonë edhe djallit kopil? Pa në nisa dhe në zil? Dija me i to, dija, se sot ka pak bura. Sa vinë shpi, nga frika grusi ka pëshura. Pa jam marë bo, bja se pa ta tregaj unë. Qa din ti marë me tregu, mëlle marti, mëlle, flasë one këto. Apo vjeni herë, hojde herë me mu. Ele ti, ecë me mu, ecë me mu. Po deshe, rrimenon e bab. Ndaq, hajde me mu, në qo se më dënë si gru. Unë, strim o këtu. Vjehër, ty të lumë të goja. Pasaj të neqes, ti doli boja. E marti, qarin si dru. Ele unë, mës nusës jam të i shku. Hajde vjerë, arrivederci. O ty të kapë vjerëci. Bye, bye. Dhe shafën masaj! Ashe, bukur e, bukur bëll. Eh, si kjo shukaj ka jeta. Ah, kjo rini, plasë rritë mi, edhe ikun përga shpia pa mi.
Moj ti ki kanë grua mirë me mu, se pritë e zët, me pabosi nusja dolit, kjo bra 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 të kishe vra. Amen. Qa me ban pra? Ves më ka marrë memja se e kam djalin zëk gomarit. Mas i thuj mëre djalit zëk gomarit? Se? Pa djalijat. Pa. Pa atëher i bjen me ken ti gomari. Së pa kam halë. Jam. Taman, që se kam kuptu se për i gru babe nan me hem pru. Pa ta kalojnë plesin unë e ti kështu.